Ura e ndërtuar tre muaj më parë në pantin të vushtrisë është bllokuar dhe është bërë pakalueshme. Donse gjendja saj është e mirë, telat e energjisë elektrike kanë rënë dhe po pamundsojnë lëvizjen automjeteve. Komuna dhe ministria thonë se keci duhet vepruar, ndërka që kjo e fundit nuk ka kthyer përgjigje. Gëzimi për ndërtimin e urës nuk u zgjati shumë banorëve të fshatit pantin të vushtrisë. Afërsia e telave të rrymës me urën e cila është ndërtuar vetëm 3 muaj më parë, kanë bërë që njëta të mos shfrytëzohet dhe si e tillë banorët e fshatit Pantin të komunës së Vushtrisë dhe fshatrave të tjerë përreth janë detyruar që të gjejnë zgjidhje alternative kjo përmes rrugës e cila gjendet në të majtën time dhe po u shkakton vështirësi nga se është e parregulluar dhe është rrezik për këmbësorët. E për të evituar rrezikun e kablove elektrike, kompania e cila ka kryer punimet infrastrukturore ka bllokuar qarkullimin në urë. Kompania e cila ka kryer punimet e kësaj ure ka vendosur edhe zhavor për të mos i lejuar veturat të kalojnë përmes kësaj ure pas problemit të cilën edhe e përmendëm. Ata të cilët detyrohen të kalojnë këtë rrugë çdo ditë janë lodhur nga kjo gjendje, sipas të cilëve po dëmtohen edhe veturat. Sa po është e vështirë për juve me kalu rrugën këtë pjesë? Po e valoj është hirë përshirë një vetë gjendje, në që 2-3 muaj ka uare këto me të kryme, po përshka që ty në kablëve të rrymes, e kanë lonë që gjendje, të loshe vështërsi sa duhet për... A ju ka dëmtu vetura, po, sigurisht, që që ka të loshe, ka pritje këtu ka njerë, ka njerës ka lonë bo të pritje. Në këtë gjendje më lonë rruga, në 3 muaj ditë të blokune, më rëndu çdo sen, vjen fëmija i vllaut, vjen fëmija ti, i kuqishisë, rën, mundi me radhë për urë, që shfar grupë është, qëre e ti shfar grupë është, nuk e shë prindi. Çka mi thon nesër? A ka pas një aksident? Deri tash nuk mundam të them që ka pas aksident, por është gjendja është rënduar dhe mundet me pas. Rruga alternative po del tjetë problem edhe për fëmijët. Përpos automjeteve të cilët duhet të kalojnë këtë pjesë në këtë rrugë janë edhe nxënësit, ata që rrezikojnë për ditë e që pak metra më larg ata vjojnë mësimet në shkollën fillore. E kryetari i Këshillit të fshatit Hamdi Shyti thotë se adresimi i problemit të tyre ka hasur në vesh të shurdhur. Kem bërë kërkesë edhe në KEK, nuk kemi marrë kur farë përgjigje, kam bindjen që është një punë jashtë zakonisht e vogël edhe rregullon një hall jashtë zakonisht të madhë të këtyre banorëve. Televizioni ka kontaktuar Ministrinë e Infrastrukturës për këtë çështje, megjithatë ky dikaster ka thënë se është në dorë të keci që të veprojë. Ka puna dhe u realizuara, është po që kadrat janë shumë afër atës dhe janë pengis, nuk ka qenë pjesë e projektit, nuk ka qenë e paraparë me projekt, por keci ka për obligim që që përgjigjët kërkesave, sepse ata në razionin në rjetin e të krejta. Do të thëtë nuk ka që keni marrë në e përgjigje konkrete për kecet? Jo, kështu s'kemi marrë, s'kemi pas veprime konkrete, se s'më thonë kemi marrë një farë zëtimi që dhe të rëgullohet, dhe të rëgullohet, për endës ka veprime konkrete. Të fanën në orën ne kemi takën përsëri me kecin. Gjatë ditës nuk kemi marrë përgjigje nga kecë nëse do të ndërhynë në atë pjesë për të rregulluar problemin me kablut elektrike. Derisa edhe nga komuna e Vushtrisë kanë thënë se janë në pritje të përgjigje zyrtare të kecit.